Fshati Polenë në bashkinë e Korçës e ka kthyer në një traditë të përvitshme kremtimin e ditës së ujit të bekuar 6 janarin. Kjo datë përkon me një nga ngjarjet më të rëndësishme për besimtarët ortodoks, pasi lidhet me pagëzimin e Jezu Krishtit në ujin e lumit Jordan. Kremtimi të ditës së ujit të bekuar I ka paraprirë shërbesa e ajazmës në kishën e fshatit, ku besimtarët kanë qenë pjesë më pas prej atje janë drejtuar drejt lumit të Dunavecit, I cili krijon rrethanat e përshtatshme për kryerjen e ritualit të hedhjes kryqit në të. Qindra banor kanë qenë të pranishëm në këtë ritual, ndërsa nuk kanë munguar ata që vendosën të sfidojnë të ftohtin e të hidhen në lum, ndërkohë që kryqin e kapi Themistokli Tollkuçi. Vini çdo vit në Polenë për kryqin? Jo, herë parë. Herë parë që e kap dhe kryqin? Një urim për gjithë besimtarët. Gëzuar, përshëndet. Bekime për gjithë. Simboli kësaj dite është mbushja e shisheve me ujin e lumit, I cili u bekua me hedhjen e kryqit të shenjtë në të dhe më pas e spërkati në shtëpinë e shenjtmarrësie. Sot është ujë bekuar. Të gjitha ujrat janë të bekuara. Në kishën, në lumën, në qezmën, në tera, është ujë bekuar. Vit për vit, vim, marim ujën, ujë bekuar, shëndetë dhe gjithë të mirat. Në spërkatemi, spërkatim shpinë në veten dhe them se veten barë. Dita ujit të bekuar në Polenë ka edhe veçantin, pasi shoqërohet me karnavalet karakteristike me maska kafshësh.